Përshëndetje për gjithë shikues të Ziko TV-së, emisionit special Zhurma Ziko TV Parties. Unë jam këtu në partin e organizuar ku ju në kom Safer, Adelina Tahiri dhe Besar Talimi. Për momentin Besarti është tuknu që shpeshe vnjë dhe vetë. Adelina në kom pranë. Adelin, mirë se ka orë. Mirë se ju gjitha. Që shkallove ti maherët e kryve veç për formimin? Që shkallove popullin shqiptar si mundet me kallu njëre. Ne shqiptarët jemi ma gjak në zetës edhe kur ka muzikë mirë ti marrë këtu, atë kemi shumë pozitive. Adelin, ti performove disa kongë edhe gjatë asaj tonë kongës ke valzu edhe me njëherë për do me vazhdu me bëjë intervjisën asje lotë, asjeq, që shpo më nëshme me qëndru? Nuk valzova, unë e më keni pa kur valzua, nuk më shaj valzu se kisha problem bustanin, u shumë rallë, shumë rallë veç i bustanë, me që se kom shorë të anërë, për nuk muj mu liru kur e më bustanë, se s'ja me liru ose ngrenat e për... Me që tha të e shumë bukur për duke është, kompliment. Falim diri qëmë, e më jemi që isha sënë të pranjosh. Adelina, apo nga të regona, ke qenë edhe marët me performu në Gjilan, apo është të raport? Kom performu në Gjilan në për festivale, se jo kështë. Është të repas që performoj, a vi shumë shpesh në Gjilan se kom edhe familje. Adelina, përmende festivalin, keni fitu qmimin e parë dhe kongën dueti ma i mirë, qmimin dueti ma i mirë me kongën bashkëpunim që keni pas me FK-in si magnat. E di që këti klipive që janë, kësaj kongë janë kry gjirimet për videoklipin e ri. Kur do dalë videoklipin ta shofin publiko? Po, klipi është gjiruar në Tiran, është gjiru prej në mëngjes dheri në mbrëmja. Unë kam dhanë maksimumin prej vetës edhe FK njëjt, është një kongë shumë e mirë, e punuar shumë mirë, i falenderoj bashkëpunëtorës dhe kësaj kongës, FK që më ftoj mu t'jem musafire, falenderit juve që më dhatë shumë në parë, po besoj që e meritua. Gjithë. Da, jo besoj, nuk dyshoj. Videoklipi shpresoj që për një javë do t'jep gati, nuk duat premtoj, po për një kohë shumë qëkur do t'jetë klipi gati. Adelin, përveç videoklipit me FK-in, e di që jetu punu edhe diçka vetë, pa më në shmëra zbulu pak ma shumë
Unë zakonisht nuk du të premtoj më te për duat punaj dhe me argumentet të flasë. Po tani për momentin për bëj një këngë time në të re, janë në plam në edhe disa këngë të mija tjera, të shpejtje dhe një videoklipi imi personal, me gjithse këtë vit ka qenë vitim dhe i kom bombardu me klipe për njerë që ta dy klipe, ta që të reti, edhe pak i katërti, dhe kështu që është sukses për mua, i falenderojmë popullit shqiptar që më përkran dhe jem mirë që jem shqiptar edhe punaj edhe për një popull të tjilë. Përmenda argumente, dhe shta me ta bo një pytje, ko vetë fundit të folë shumë në për media edhe sidomos në Facebook që Adelina Tahiri ka me bo një duet me Golda i Gje dhe Bertan Aslani, plus ka më konë ma e forë se konë nga Tuna, Geti edhe Meda. Ja, e ndi qka tjetër, unë i që maj gjithë këngëtar dhe kur gjo nuk bëj për inati dikuj, po bëj për vlerat e mija dhe për popullin tim. Po... Një trio e mirë, kishen e mirë, pëse jo, po nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet, kur... Tërtanin e kom shumë shok të mire, për shëndes ato, Golden G nuk e njohë, për që maj si këmë tanë, po ajo është dhe shpifja, nuk është diqka e vërtet. Se kanë shkru shumë media dhe deshta me pas një përgjigje ekskluzive. Po, po, e di, edhe mu më kanë pytë, po nuk është e vërtet, e kom pa vetë në për Facebook, po se kom di që është kaq aktuile, po... Kur gjotë që ti ndështë e dhe vojma për momentin jo, nuk është një plan i tilë. Oke, Adeline, së fundi përmene që ke realizu dy klipe. A për në full paka shumë për ata klipet, me kanë ke bashkëpunu? Për cilin, nuk jam penduar e manipulatorin. Një, po filloj me manipulator, pas taj shkojme, nuk jam penduar. Manipulatori është punuar gjatë kohë, është një videoklip që kam pas lodhje më shumë se asë njerë në jetë është gjiruar 17 orë dhe 17 orë në takja kaqë të ndaja kam valzu dhe kam të tre ditë nuk i kom dhja jënë të mijat apo të kujtjon. Është punu në anë shumë profesionale, unë kam dhanë maksimumin si gjithërë që mundem të jep. është bë me produksionin e Tomatos, këngën e ka bë Enis Preqeva, tekstin e ka bë Abbas Selmani dhe ka këndu Adelina Tahiri. Për këto jo me sigur që e ke bë makë. Përdojmë prinderve të veçanërisht mamit edhe babit që më japim për krajën gjdo moment dhe motrës vogël që më jep stimul për gjithë këtë punë. Po për këngën edhe klipi nuk jam penduar me këngë e bashkëpunim? Këngë nuk jam penduar është kompozitorë Florian Mumajezi Flori, tekstin është Big Basta, këndan Adelina njët me produksionin Max, është gjiru për ko shumë qëkurt, për mbrenda 5 orëve është bëkrej klipi, po është diqka klipi veçan, që une e ndjej aty vetën. Që shukon ajo skena, ke post tre me atë qenin, me atë... Ajo insekti që të të këtë... Me krokodilin bark, a i në pasi kënda i nuk jam, pëndu... Jo, ishte pak fëshirë se babin e ka që ngisht edhe unë u tutë që a kisha pak trim, ama i du kafsht i du shumë, edhe kështu që një moment e ndjesha knatësi, një moment frikën, ajo është diçka interesante për mu. Oke, Adeline, së pëndër prejme, shku me vazhdu mu kroa që atja, edhe për funda e ka vlejt muartë për shkupin Gjilan për një Ziko TV part. Pa tjetër që ka vlejt, une për popullin shqiptar në fund botës shkoj, dhe jam këtu se punaj për ata, dhe më jem mirë që më keni pëtu dhe që jam pran një populli ka qëtë mirë dhe që këndoj këtu në Gjilan. Falemderit shumë edhe prej të. Falemderit shumë prej të, dhe ju dhe më Ziko TV ju dua shumë.